Shkemi njerëz, unë jam Rizla dhe faleminderit shumë që keni ardhur në videon tim të tre. Sot kena me fol për preket. Po po mundesh me ditë për kënd kena me fol, veç pak fokusohet. Dishka duhet me ju kujtu që kjo. Edhe i herë qërni. Masi se më kanë sponsoru. Po prap se prap jem duhet qitë se është tema kërësore që kena me bo sot. Para se me fillu me folë për përputhen, kisha pos që e tëmve me ju uru një vikend. Shola keni kalu sa ma bukur. Përmica e njerëzve më kanë pyt që me nëmë për përputhen. Për mu, Përputhen është një emision shumë palidhje, ekstrem palidhje. Aty ku morali femnë është drujtë poshtë. Qunë me kam gjithë se avash se po flasë unë. Mësë më thuaj mu avash, unë flasë kur dua, së më ndalon do të fjallën. Avash se po flasë unë, okay. Po të temë. Nuk më ndalon do të fjallën ti mua. Mësë më thuaj mu shëtë, more vesh. Morali moshtlit është zero. Pse me nëjë në qështu, është se që për shembull kë i pejës këtë djali Andi me Jasminën. Qërë një qëtë pjesë? Të mërë. Të mërë. Shka jam të veprime për kur farë të majtë një vetën na, për që si pa dalë qështu në për emisione ose programe, jemi popull negativ. Popull ignorant, edhe popull që me nxe presim i ullë dikom poshtë, edhe nëse s'është poshtë. Edhe nëse është ma i mirë në botë, na janë gjesim një bështë që është i keqë ose është të bërë nëjë sanë gabi. Na në këtë tras nuk duhet më konë qështo, na duhet më konë një popull ma pozitiv, se jemi qështo, jemi njerë shumë ndashur, kemi punu, kemi luftu për këtë vend, kemi po shumë sene për këtë vend, edhe për Shqipnin gjithashtu, që sot na më konë njerë shumë atë lumëtur, shumë atë doshur, shumë atë pozitiva, shumë me sjellje më atë mirë, po na bojmë të konë të te. Njoni prej sanëve që na bojmë, keqë është edhe emisionit që kalzojmë aty, për që shaktrojmë na, ose që, jo që shaktrojmë se spinzi ato aktrojmë i herë për momentin, po që shjemi, që shsillemi kur dalim me dikën Allah. Nuk ka Zdi, nuk ka sa më palidhe se që ke përputhen o vla. Pasnaj, nëse qëtu sene ishim boj, jashtë a kamerës, qaj person i shojt kur. Mua është në fund pizgjet një edhe shumë okeja. Kësan për mu nuk është okeja së pak. Bile t'i bojmë jashtë a kamerëve, se në kamera të merë, prënë, njëjtë si për Big Brother, njëjtë i mëndaj me këmë, edhe për Big Brother, edhe për këto, edhe për It's My Love. Janë do sene përshu që s'na kohije mi bubre, nuk na kohije, nuk na kohije si kur njerës me bo që si emisione shumë koti, emision palidi. Po nejse, unë s'du mi zgatë ma shumë, shkaku që më s'mu marrë dhe shumë video e negative, po nuk është video negative, është tjeshtë që ka menojë në përpërputhen. Ka më halon me full përpërputhen, po më mirë është mi marru me qikaq, milon video me qikaq, se po du mu kun e njerë që du mi mësu dikonu se me folë shumë për diçka që mu nuk më pëlqen. Unë për veti këta nuk i du, i shohë vetëm ka të bëj me flejtë në gjumë, dhe më thonë nuk po që jadë nëjë shumë veshim, po kalli herë hi i lizoj, mentet janë epike, kështu që më s'mi këqyrë ato komente, unë s'di gjizdi shka pëjsë. Knoqet, ma shumë i këqyrë për që ato komente se sa për vetë emisioni. Ashtë e rapor që zdi, asë mi qelë qëtu sana. Le që svi, po adhe qëto më doge në trona. Uff, keshka e derdhe. Ta në qyrë në tash, qëfore është. U kone mirë, ashtë ta bdej për ditë, po shtajt me mutër. Uff. Pra njërës kjo është videoja jam e për sot. Sot është të djelë dhe të spota qef.
me ju nga ku me qyrë një video shumë ngatë, po ta qefëm pika shkurta me të regu diqka ose me po video për sot. Uroj që ju ka pëlqy, nësës ju ka pëlqy, ditve në vijem kom ju ka dzu që jam ma mirë me video, ju vetëm që shto hajt. Edhe na shihem, be you, be true, edhe love what you do. Peace! You spin like a whirlwind in my mind.